Ky është lëvizja më e madhe që nga themelimi i Zërais. Sa i ka bërë dëm kjo Zërais, me ik një sasi kaq e madhe intelektualëve, trurit, njerëzve që kam dëgjuar që me Zërai bukur disa njerëz e kanë lëshuar punë. Pse po ndodh kjo? Jo, dini që me vendimin e fundit rreth ligjit pagave, Zërai ka qenë atakune, pothuajse minimalisht 43-50% janë efektu. Fatë mirësisht, ai vendim nuk ka fillu të implementohet, mirë po ka kriju pasiguri dhe si e tilë rrët 30% e stafit kanë levit në Zërais, shumë isa për e tyre. Po flasëm për 30% të stafit të një institucioni publik. Në rastin konkret, ne kemi pas rrët 30% stafit që kanë levit nga ona Zërais, stafit profesional, pa e përfshi administratet me qenë se edhe atë kalunën ata janë pagu me paga si shërbys civil, ndërsa stafit profesional, kemi pas një diferencë. Kush e ka lëshu punën? Çfarë ekspertë e kanë lëshu punën? Ta zëm është shefi i departamentit ligjor, është ka lëviz. Kemi pas njëre prej ekspertëve në departamentit tarifave që ka qenë me më përvoj, ka shku, ka lëviz. A keni mund mizëve në subë të njësë? Kemi pas në departamentin e ngrojes, kemi pas njëre prej ekspertëve, ka lëviz. Prandaj, si me thonë, kemi pas një lëvizje, ndoshta vetëm një herë ka qenë një lëvizje me madhe, kur stafi Zërais janë përgjysmuar pagat nga periudha e unëmikut kur kanë kalu në me pagesa si pas institucioneve vendore. Kjo është levizja me madhe që nga themelimi Zërais. Sa i ka bërë dëm kjo Zërais, me ik një sasi ka që madhe, intelektualve, trurit, njerëzve që... Fatë mirësisht, ne kemi një mbështetje të madhe nga ona USAID-it, dhe kjo levizja është duke u kompenzuar, mirë po me vështërsi ne jemi duke e mbuluar, si me thonë, ikjen e këti kësaj përvoje. Është duke kompenzuar me ekspertë të pagun për USAID-it? është duke kompenzuar me ekspertë dhe mbështetjen nga ona USAID-it. Ne po shpresojmë... A e keni ngrit këtë punë të qeveria? Ne kemi ngrit edhe të qeveria, edhe të kuvendi, edhe të gjitha institucionet, edhe të fundit e kemi pasë edhe me fondin monetarë ndërkëmtarë, dhe fondi monetarë ndërkëmtarë, fatmishisht, edhe ata në përkrajnë, edhe Komisioni Evropian, gjitha institucionet ndërkëmtare janë duke në përkrajnë në këtë synim. Ne shpresojmë që kuvendi, si pas vendimi gjykatës kushtetuse, ta filloj të rishikoj këtë ligjë, konform vendimi gjykatës kushtetuese dhe ti përjashtoj. Domi është bo dhe ti përjashtoj institucionet e pavara që i përgjigjen kuvendit nga ligji i pagave.